dy deputetët legalistë që shpallën dje vendimin për të hyrë në parlament nuk do të ndëshkohen nga partia e tyre. Kjo është vendosur sot pas një mbledhje urgjente të kryesisë së partisë Lëvizja e Legalitetit, kryetari së cilës së Qerem Spahia është konsultuar edhe mbrëmje drejtuesit e koalicionit Bashkimi Përfitore. Zoti Spahia tha në një intervistë për televizionin Klan se qëndrimi i tyre ishte krejtësisht personal, por nuk fshehu mendimin se dy deputetët po bëjnë lojën e kryeministit Meta. Një qëndrim i tyre personal, por edhe kanë koncesione personale me ato që i kanë futur brenda. Kush mendonë se i ka futur? Më mirë duhet i pyesni ato përderisa edhe njoftimet për konferencën e shtypit nga kanë dalë. Derisa dalin nga kryeministria shtohet pyetja, çka lidhet deputetët e legalitetit me kryeministrinë? Për Partinë Demokratike, deputetët Fejzullahi dhe Kulçaku nuk do të mund të shprehin në parlament qëndrimin e koalicionit Bashkimi Përfitore. Dy deputetët kanë marrë për tyr ka lidhje vetëm me problemet e tyre personale. Unë thash që ata figurojnë në listat e bashkimit përfitore, por nuk mund të jenë si përfaqësues bashkimit përfitore në parlament. Edhe antarë të tjerë të kryesisë së Partisë Demokratike, Pjetër Arbnori dhe Pal Dajçi, mendojnë se hyrja në parlament e dy deputetëve të listës së bashkimit përfitore është një qëndrim krejtësisht personal që nuk cënon kredibilitetin e koalicionit opozitar. Unë do të thoja që i veprimi i dy deputetëve është një veprim personal të cilin partia e tyre e ka gjykuar dhe që bashkimin përfitore ka thënë edhe ajo fjallën e saj. Asnjëherë ata nuk mund të bëhen faktor në parlament që të uli kredibilitetin e ati vendimi që ka marrë bashkimin përfitore.